Si Xhevdet, flas veç pej kondit tem, trupi gjykus është i pavarun. Dhe jo po shpresoj, po veç në bazë të fakteve, të argumenteve, do të vendos. Këto pjesë ma ka vjedh mëzotin, ma ka pre mëzotin, ma ka vjedh traktorin, më ka ra shuplakë, këto binë poshtë, nuk jenë pjesë relevante e trupit gjykus. Po mrena saj është një, sepse ne kem bo një luftë, ne nuk do të shkëputemi nga lufta çlirimtare. Nëse ne bohemi asgjëqarë dhe mendojmë se nuk është vra policia e Jugosllavisë, e uniformume dhe ushtria edhe një pjesë e vullnetarëve të tyre, paramilitarë mund t'i quajmë, ne gabojmë. Edhe për fatkeqësisht ne e neglizhum, e banëm si na zonë, si thot populli, po serbët punun, Serbët punun edhe me forcat tyne të cilët i kanë qitë si civil edhe na kem, se harrova me tregu, uniformën e Bruno Koshtunicës e kemi edhe armën automatike me gjithë radiolidhje ekziston sot në Has.